Zoti Burimi, përshëndetje, faleminderit që jemi ne sonde. Përshëndetje. Çfarë po ndodh realisht mes Francës dhe Turqisë? Pse ky tension kaq i lartë mes dy vendeve? Është tension artificial në rast parë, një tension artificial që i shërben Erdoganit në planin e jashtëm pikërisht për të shfaqur si lider i botës myslimane, një status që më parë gëzonte para shumë kohësh Kadafi. Sot të post kërkon të bajë Arabisë Saudite, por Erdogani është ai që kërkon të tregojë botës muslimane se është lideri i shpirtëror, por dhe ushtarak, ekonomik i botës muslimane. Prandaj ai provokon në këtë mënyrë. E dyta, prapë në pranë jashtëm, Erdogani është rast i volitshëm që ta kmeret për shkak të tensioneve ndryshme që ka me Francën, me Macronin. Ju dini këto fusha në Egje, në Libi, në Siri, në Armeni, Azerbajxhan, janë vende ku Franca dhe Turqia kanë interesat divergente, pra Erdogani me këtë rast hakmeret duke krijuar një problem artificial sepse nuk ka provokim fare nga ana e Macronit në këtë pikë. Franca është viktim, Franca u shokua nga prera e kokës së një profesori të fajshëm, dhe sot Franca ndodhet në bank në të akuzuarve, një kohë që ishte viktim. Dhe gjitha kjo pra ka si shkak manipulimin e turmave nga Erdogani. A i bën përashtu dhe përashtu të brëndshme, sepse në aspektin e brëndshme, Turqia sot ka vështirësi të mëdha, si në anën ekonomike, për anën politike, ku shumë parti e kontestojnë Erdoganin, ka rënë sondazhe dhe zgjedhje parakoshme për kohën e Turqisë. Prandaj Erdoganit kjo polemik, si thua, bosh për mendimin tim, i intereson pra të tërheqë vëmendjen e opinionit vendas në subjekte sekondare. E qartë, në kaq po, përse Franca nga ana tjetër është rreshtuar pro Greqisë në konfliktin që kjo e fundit kishte me Turqinë? Është komplet tjetër temë pastaj, sepse nuk është vetëm Franca, gjithë Evropa u rreshtua me Greqinë, por Franca, si thua, solli atë që mund ta sillë Gjermania, solli ndihmën ushtarake. Franca është sot fuqia ushtarake nr. 1 në Evropë, dhe fuqia vetë nukleare pas largimit të Britanisë madhe, kështu që natyrshme që Franca sot mishëron, si thua, krahun ushtarak të Evropës pas NATO-s. Pra nuk vetëm Franca që e mbështet Greqinë në lidhje me Turqinë, por dhe gjithë Evropa. Po sepse mënyra se si Turqia e zgjidhi konfliktin është një mënyrë e cila nuk është e pranueshme në parimet evropiane, ashtu si dhe me karikaturat. Turqia sillet në mënyrë arrogante, mund të ketë drejtë, por nuk është mënyra, nuk është praktika e Evropës. Nëse ajo kishte kundërshtime përse përket ndarjes së hidrokarbureve në detin Mezdhe, ti detohet të sigurohet ndërkombëtare, po jo me mënyrën e fortës me anije ushtarake. Prandaj Franca këtë i bërt kuptoi Turqisë që nuk është e vetme për depura kështu, ka rrugë të tjera dhe me sa shihet domethënë veprimi i Francës po sjell fryte sepse Turqia po pranon tani të negocojë në mënyrë të qetë aty ku duhet pra në trueza juridike dhe jo në pushën ushtarake. Si thua, Turqia sot bën planet gabuar, sepse ju e dhatë edhe në reportazh, Franca nuk është vetëm, është gjithë bashkimi evropian që qëndron prapë Francës. Franca është fuqia e dytë në Evropë dhe s'mund ndrot ndryshe. Turqia bëra shumë nga Evropa, përse përket anës ekonomike, janë gati rreth 1 miliard 200 milionë euro në vit, që Evropa i jep Turqisë, edhe po ashtu, sepse ajo mban refugjant, dhe Turqia nuk ka asnjë lloj avantazhi që të vazhdojë më gjatë të polemikë. Për mendimin tim, ai dëshuohet si që ndodhën 2015, ku ju kujtohet, kur ndodhën karikaturat e Charlie Hebdo-s në Francë, për të ndarë një markë në Hollandë, pati dhe atëhere revolta, pati bojkote, pati manifestime, për e njëra që përmendin tim do shuhen shpet. Aje që do mbetet po, është pikërisht në Francë, në Evropë, pikpytja, a mund të vazhdojt në këtë mënyrë me fenë islame, me atë e cila për radikalizohet, kërkuar dhe një loj strukturimi politik, gjë që perfekcion Francën, nëse muslimanët kërkojnë që të imponojnë disa rregulla që nuk janë në akord, në sinkron me ligjin francez. Me qenë se ju rikthyem sërish çështjes së islamit dhe nga ana tjetër probleme që lidhen me radikalizimin, a ekziston një problem i presidentit Macron me islamin apo le të themi botës perëndimore ndërsi me islamin apo thjesht liderët musliman kanë probleme shtetet laike? Është kjo, që thoni, kjo e dyta. Lidhet musliman kanë probleme vetëm me shtetet laike, po me shtetet demokratike, sepse sot për sot nuk numërohet asnjë shtet musliman demokratik në botë, nuk ka. Nuk ekziston, edhe biles në Francë, shuhet pyetja në sferat intelektuale, a është feja islame,
kompatibile dhe pajtueshme me demokracinë. Pra, është bota që është jelozë nga Evropa, se Evropa është një lloj iqulli demokracie, mos harroni, jemi të rrethuar nga kontinente, nga shtete që ka ku demokracia nuk është rregulli, por është përjashtimi. Dhe kjo sigurisht që e bën motrën islame të nganjëherë të panikohet, sepse sot gratë janë shumë të lumtura, muslimanë shumë të lumtura në Francë, sa të mund të jenë në Arabinë Saudite apo në Iran, apo vetëm në Turqi. Dhe ajo që habitet është se në Francë nuk po shohim sot manifestimin të muslimanëve që gjoja që ka të shtypur siç e paraqit Turqia apo rruga arabe. Këtë gjë, nëse Turqia apo rruga arabe është kaq e prekupuar ndaj fatit të muslimanëve në botë, ata mund të ngrihen para mirë atë që ka po ndodh në Kinë me Ujgurët, nëse pat sot SBA-t kërkojnë që të njihet gjenocidi kinez ndaj Ujgurëve si gjenocid, fal shtypje, domethënë gjithçka për mua është artificiale, por nitet në vazhdim në Francë, në Evropë do ketë një ashpërsim ndaj atyre muslimanëve që dërkojnë radikalitet ose ekstremizëm. Ky është i papranueshëm, ekstremizëm, po jo fja islame në vetvete, është një fesë gjithë tjera, në që njerëzit besojnë në shpinën e tyre pa dashur të imponojnë rregullat e tyre, që janë rregullat janë disa rregulla që s'mund të imponojnë Franca, për shembull, kur ta thënë që nuk duam muzikë perëndimore, nuk duam për shembull që në pishina fëmijët po të jenë bashkë, janë gjëra që s'mund të konceptojë dot iluminizmi francez, dhe këtu Macroni thotë stop. E qartë. Zoti Burimi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Ju falenderoj.